Shefja e deputetëve të vetëvendosjes Mimoza Akusari Lila ka folur lidhur me përjashtimin e deputetit Aki Abazi nga grupi parlamentar. Kusari Lila ka thënë se Abazi vet ka deklaruar se i ka ndarë rrugët me kryeministrin Albin Kurti dhe se kjo është vetëm formalizuar me përjashtimin e tij. Në komunikimin që është bërë, vetëm është formalizuar diçka që Abazi e ka kryer vet. Domethënë ai vet është deklaruar që i ka ndarë rrugët me kryeministrin. Ne vetëm kemi kryer pjesën formale. Si grupe kemi vendosur dhe i kemi dorëzuar nuk u vën një letër. Ka deklaruar publikisht që i kemi ndarë rrugën me Kurtin, dhe këtu është fundi i bashkëpunimit ton, ka thënë Kusari Lila.